Në prag të nisjes së vitit të ri shkollor, ministri i Arsimit Lindita Nikola së bashku me zëvendës ministren e Bujqësisë Ermira Gjeci kryen një inspektim në disa subjekte pranë shkollave Beslidhja Gjergj Kastrioti dhe Hyda Jetlezha në Lezhë që shesin produkte ushqimore për nxënësit. Ato kërkuan respektim të kushteve të tregtimit pasi diskutohet shëndeti i fëmijëve, që është prioritet me rëndësi për prindërit por edhe institucionet që kanë detyrën të ushtrojnë kontrole. Në cilësinë e ministres, unë doja të falenderoja gjithë autoritetet e AKU-s, Ministrisë Bujqësisë, të cilët në këto ditë po përfundojnë inspektimin e parë të gjithë standardeve për sigurinë ushqimore të bizneseve që operojnë rrotull shkollave. Sigurisht është një moment i parë, do të jetë një vëmendje e posaçme edhe në ditët në vijim, edhe pasi fillon shkolla, në mënyrë që ne të garantojmë sigurinë ushqimore në gjithë gamën e asortimenteve që këto biznese ofrojnë për nxënësit dhe jo vetë. Numri 2 i Bujqësisë foli edhe për një plan të parë të detajuar që AKU ka ndërmarrë për inspektimin e subjekteve deri në fund të muajit tetor. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit është drejt finalizimit të planit të inspektimeve që do të kryejnë të gjithë operatorët e biznesit ushqimor, duke pasur në qendër të vëmendjes dhe në fokus të vetë të gjithë nxënësit, të gjithë studentët, dhe duke dashur të garantoj sigurinë ushqimore në të gjithë këta operator, përmbushjen e kushteve higjeno-sanitare, përmbushjen e standardeve të tyre. Është një operacion i cili pritet të përfundojë në fund të tetorit, është i dyti në radhë dhe do të jetë në vijimësi gjatë gjithë vitit ushtrimor të 2018 dhe 2019. Faleminderit. Pas Lezhës, një nisëm e tillë kontrollësh do të shtrihet në të gjitha qytetet e Shqipërisë në bazë të një grafiku të detajuar nga këto institucione.